knasi, po e thëm edhe një ere, sepse i përmenda pakas më parë, por thash që Buraki edhe grupi Fama dhe t'jene në studion e emisionit një kafe më lavim, pakas më vonë dhe të bashkan gjitet edhe Shkurta Gashi. Është knasi që ju kam në studion e emisionit një kafe më lavim, Burak, djem, falimderit. Falimderit t'i lavim, knasia jona me qenë bashkë me ty. Unë zakonisht gjithmonë me juve kom galu për mrekulli, qof në studio, qof në përdasma, qof në për koncerte, qof në për atmosfera ndryshme, po ma e bukur është kur, jemi, kur kemi na ne i kështu, edhe mbledhemi se batutat e ju ja jonë të shumëta. Ja nisi mullimi kafes, kafja po bëhet gati, kafja po bëhet gati. Kështu, përëm ja nisi, a mujte me shiju, kongër me shkurtëm, gjatë të dy ditve? Natyrisht se po, sepse për mu ka qenë, mu i me thonë, projekti ma serios deritar që i kemi pasë në karierë edhe i kena shijun maksimum. Bukur ka shku, pak e së ma vonë në bashkan gjitet Shkurta edhe do të flasim pikrisht edhe për duetin, për gjithë shkapin. Po du mundali pak sa tek ju, tek komplet shpia ju, i përthëm. Shpia ju i përshkak se ju jeni një familje cilë të fakt të mirën, të keqën, gjithë shkapin e ndani bashkaresht. A ka në i moment ku në fakt i kisht një një tjetër të tuni, e, a di qka, bëllë mos e s'po moj, s'po moj me të duru. S'po mëj me dëru, mo. Nuk po mëj me dëru, balë, mo. S'po di. Vetës mi thonë po. Ate, s'po mëj vetë me një. A, ty në janë. S'na ka bo, alo. Pse vetës? Po, Astrid, pse vetës? Se në verës në përdorës ma, për çdo natë, për shembull të bëj muzikë edhe mbohet vetja bajat. Dhe më nëse jam të bëj kurrë. Se çdo natë njëjtë, edhe kanë me vetëm vona në fos. Ja me këta kuar. Kena raporte shumë të mira. S'po më kujtohet në ai rast kur kemi thonë njëri tjetrit bollës se shpedi. Brak. Po. Zakonisht kohën e verës, çuç thalla Astriti vetja na pengon, kanë herë mundot edhe ndaj me na pëngu njëni tjetëri, po asë njerë nuk e kemi ato që me i thonë, për shemë po më pëngën ose me reagu, na i do me thonë e dimë se cili për njëni tjetërin edhe anë pozitive dhe ato negative, kështu që besoj që se cili e kuptuam njëni tjetërin momentet e saktume. Nëse të ka ndodhë, se është e pa mund që me qeni darsëm edhe pa qenë mirë edhe me shëndetin, po ndoshta edhe ndonjëherë emocionalisht. Qësh reagojnë? A ju hubë disponimi kretë, a mundohen me tjep vëllet edhe me të majtë me disponim? Po ka raste kur ka njerë mërzitën edhe këta, sepse është problem gjatë kënimit, mund me pas problem me shëndetin, po fatë mirësish, falimderit prej Zotit, nuk unë pas problemet në aja, edhe kur në ere nëse jëmë konë i lodhën shumë ose diçka, këta gjithmonë kanë dimu, ka njerë jonë mërzit, ka njerë ndimojnë, kështu. Ju tretë jeni dhe më tonë me një frymë me Burakën, që duhet pa tjetër dhe më tonë gjendin emocionale, ata shpirtërore, ndështa edhe smutë, edhe ata duhet ju, ata faktikisht me qenë ofertina dhe duhet mjepë motive dhe vëllnet. A ka ndonjë një për juve që ndonjë moment të uni, ej, pëllë mu pëse na lodhe mu dhe kësë kur mirë s'ke? Po s'ka ndodhë këmë së më konë mirë në herë, bëden, që po thotë Burako, janë të detajet vogla që publiko në është nuk i deni, dim vetëm na gjatë këndimit ose lodhës që ka pas një natë ma herët ose që po di. Ma shumë lodhë është nga të këndimit. Nuk ka pas në i moment kështu që... A dim se po kërkoj diçka dhe më thonë që në fakt shikusit nuk e din. Se ato sendet pozitive të juja të edhe për atmosferën e për këndimin, për këtu ato i din tënat. E din sa mirë kënonin e për dosma, e din që i kalni dosmat, e din që ta shkon të avet, po e marrë shambull, kush janë ata që du të mi posë në dosim, e di që Buraki, Lupi, Poma, se cilë i thotë. Kërë që unë po lupi diçka tjetër me një, dhe më thonë edhe mi u posë për juve. Jo vish ato të mirat që i përmenda pa kësë më parë. Por dhe ato ndështa që i keni problemet e vogla ndë njëherë që jënë të lezeq me mi u kalëtu dhe shikuesve. Probleme kisha mujt në tonë për sy vjetë. Të ëmbële, haqë me të. Jo, la, s'ke bashkë e ëmbël sy vjetë, fillimi sezonës pak të lashe me nëj zërem ose qa po di, po tani mas nëj edhe u regulua jo
që kishëm debatin gjatë pauzës darkë, që apo di, jo po nije që a i zvushnik ma mirë, jo kjo ma mirë, që si debati. Kryesisht jo në qëto, nuk jo në... Po, nuk jo në ai problemi i madhë që du të më diskutu, ose se s'ka pas. Deri sot jo, s'po di. Kur ndalimi të kankt, që i realizon, ta është kankt që i realizon qoft me videoklipe, dhe qoft në prua. Sa jeni për krasë dhe sa luni rol ju tretë, se shikuesit nuk e din, e shojnë Buraku-n tash, shkruun Buraku, grupi Fama, po sa keni gisht ju të nëllin a kong, po e marrë shamull edhe kjo e fundit, e po dhe kong të para prake që i ka pas Buraku. Po të them drejten, une me kushe njëna pak ma tërhekon, kësaj përket punës të projekteve kështu, ma shumë labi mirët me Buraku-n gjatë punës gjirimeve kër i kanë, kjo shkon ma shumë me to, i rëngatit, apo di për tesh, apo diçka që ako nevoj Buraku, i kryin takimet. Une zakonisht ka i veç i ngaj kongë të studi, adin kur kam qef me dit kongën para se me dalë. Kusha është ma shumë nxanën se edhe punën? Në varët, Labi, për shemull, nëse ka klipe që kemi shumë angazhim në klip, jemi të katërt i gjithmonë, po shumicën kështu pun t'i kryin Labi. Po, zakonisht dhe më thonë për gjithë shkapin dhe di që edhe këtë pjesë të organizimit. Labi aranzhën krejtë sërën e ti menagjën se kjo edhe ka nerva ma shumë se krejtë na. Edhe Labi ma shumë zakonisht për klipe është gjithë mona të. Ma kongin të gjojmë krejtë, po zakonisht të Buraku që ka ma shumë shije gjatë për me aperalizojmë qëtë projekt ose qëtë projekt. Zakonisht marëm mendime prej së cilit, e kena atë lirin që jo qëtë përna pëlqen, qëtës përna pëlqen, nëse kjo kongë e keqë, kjo kongë e mirë, për zakonisht Buraku e ka një shijet mirë edhe ja besojna shumicën e projekte, verdiktin finale Buraku, për dhe që kjo përnë pëlqen edhe neve gjithë muna ka masë. Bravo, e bukur. Ama Buraku, e kështë provu vetën që të vend temin edhe mi vetë këta të redit qëka? Nuk e di, në ashtë asë. Jo, s'kisha mujtë. Nuk e kam atë apësi. Po, mi pytë këta të ratë për shamë latë. A ishin përgjith? Ja, a dësysh. Mas mirë e shkon kushtrimi me dalë me natë pytë. Se kë është përgjithsi, kështë është ma i heshtë. Në krejtë e dinë. Nuk është që për shamë me kushtrimin që the ma erët gjatë për shamë kërë bojna muzikë, na se cili mujna mu bo nervasë. Mujna me konë shumë disponum, kjo e ka një disponim, kjo e ka nuk e ndrën një helin po, e kështu që bashkë shapo se jetë kusha me në avu pytje. Hajde kush, qurë, hajde. Hajde kush, hajde, se bashkë, e bashkë edhone. Se nështë në kjo ka shumë sene me thonë që si thëtë, dhe realisht si thëtë, na tre i thojnë ma shpesh. Bravo, hajde tash, erdhë koha edhe këto momente. Po filloj me lovë. Ky lovë dhe po target. Labë të regona përgjithsi shtu so ki stres gjatë dorës ma, gjatë meja me organizim, me takime, përgjithsi. Po stres, ka normal stres e kem punë me përgjithsi, edhe këtë kone e fundit zakonisht jem bo dorës matë halomat fështira se për para. Përshka këtë organizime shumë... Palë, nëse këtë kërën ka unë... Një moderatori, se. Përshka këshumë kërkesave dasmorve, me këtë kongë ka me fillu, ka me hi mrena, me këtë kongë ka me valzu me prindje, me këtë kongë kështu, me këtë kongë kështu, e kam... Po janë dasma thjesht me një program, ko gjatë në gjeshën. Edhe normal që gjithë punë e marën pak me stres. Okej. Pa em deri për pyta shumë një njëri mirë. Pyta dhe më thonë të treve, apo? Normal të i moderatorit. Ti i boba të është. Unë nuk di, unë nuk jam të ashtë. Unë jam musafer. Dhe Labit më nështë me abonaj pyta. Jo, kjo pyta tina. Ti një komod. Ti kjo mundet edhe mu me më pyta ashtë në momente, po? Hajtë që me Astritin, po vazhdoj. So e ki let ose fështir me bo muzik me neve?
Një pyetje shumë interesant. Shtirës. Po shë ato njëri pa guë. Ata që heshtin? Ata që heshtin? Ata që akumë. Shtirë nuk e kam me bo muzikë me juve. Shtirë e kam pak instrumentin, se e kam instrumentin që asisuaj. Adin që e kam me frymë. Po, nuk akordën, s'akordën, akordën, këtë problem. A më kështu jo, na, të edin, pyetjen të qysh ma ke bosh. Publikut, për publikun shumë letun e kam me bo muzikë me juve. Me konë shtirë, zbesej që shumë ujtë që gati 10 vjetë bashkë me bo muzikë. Dikur ish bodi, shka dhe ish duf me lonë me konë shtirë, ose me pos presion, ose... Fanë veri për pyetje, respekt. S'po përsa. Borak s'po di qa me dë vetë. Sa je i knaqën me punën e grupit prej fillimit deri në detash? Po, kur ka sukses, gjithkush është i knaqën, jo vetëm këtë profesion, këtë profesionet, kështu që jam i knaqën shumë. Normal që e mira s'ka fund, po unë jam i knaqën me këto që i kena rritë deri tash bashkë. Shpresoj që me vazhdu në këtë tempo. Allegro. Lirë është do e Lobit një pyte. Do e Lobit për një pyte. Lobit nuk pyte. Në klute më. Për shembol me dojnë vend të emin sinë, që kështë e bolla? Kuku. Me dit, dhe me tërë me dit e ti që njëti kësha bu punën, po vë që kësha ndërhy ko paskojës, kësha mujtë me ndaj që shrenë te. Ti rrenë shumë heshtën, dhe me tonë te, qëtash të dush, u kalë atmosfera të dyqyshë ki ju ato, dhe me tonë, s'lem për shtypja është u kalë, a sen, ty kësë kanjerët bën, a e të këtu, të bën plat me dyshu, a jena mërë të bu muzikë, jo, a e të këtu, me bu me këqyrë këta, kështë që nuk isha mujtë me ndaj, dhe me tonë, si ti që shrenë, dhe me tonë, shumë i qetë, shumë i heshtën, kështu për tëmë, halal të koftë për heshtën që Ka njerë është në program, për shemull, koha e saktu me nusa me dhonin kur qonë me valzu. Po, ndodhë, dalim për protokollit dhe e shojmë nusa me dhonin që po dalim me valzu, dhe në i kthejna, qka do që jena tuknu, i kthejna kushtimit, a bëdin, ja bëj, kështu kështu nusa me dhonin u qunë. Ma bënë qka, a bëdin, ja bëj, kështër e pak, a bëdin, se kjo e po botën e vetë. E ka po dë vetë. Teritorin e vetë. E ka me minuta. Me minuta me sekunda. Po të ila besej që i shekon, asë si në tash ja areshëm. Vëlla, i shakon... Ti i kështë më lidhë publikum para bimës. Këzatër, hajdi në më avë për qëtë dhe kështër e qërë. Hajdi në më avë. Kështu që hinë nërë center. A ki diçka tjetër a jo? Jo. Jo, okej, hajde. Hajde të vendi, jo të në shkëri. Prap të vendi. Okej, kështu që gjatë këtëre viteve, tjuja sa i keni dhe më tonë edhe sa i bo dhe më tonë cukseshme, po e marë shambull cukseshme për shkak se kudo ku jeni dhe më tonë prezent, e ti që atmosfera është në përgjësi e kompletume. Dere sot nuk kom dëgju kur prej dikujna që ka thonë vëlla i kom rapi shmonit pëse kom pas burakun edhe grupin fama. Dere sot kanë qenë nuk e di lavdarpat dherin pikin e fundit për juve. Po, gjatë kësaj për juve së fundit është bërë trend në fakt me pas edhe 2-3 këngëtar, edhe DJ, me pas shumë mrenda për mrenda datëmës. A ka moment që në fakt i kështë të një pse bre me ta bashkë? Pse me këta bre? Pse me që ta jena bashkë? A ka ndaj moment që në fakt i kështë, për shemull, është atmosfera ma e mira, edhe vjen labit, të të burak dush me ndalë, për shkak se është tjetëri? Asë njerë, unë e prej që kënoj nuk e këm pas atë moment, asë njerë së më ka pëngu kërkush. Në darës ma është, do me thonë ajo ndodhë gjithë që ka qatë natë për qiftin, për atë familje që të kam përzgjedhë, edhe me rëndësi është me u bo atmosfera sa ma e mirë. Kush e bën, a e bëjone, a e bën pëzo shembul kolegë tjerë, s'ka rëndësi eqë.
në fund, dëshira jonë më e madhe është që shifti edhe familia që na kanë përzgjedhë, edhe ne edhe kolegë tjerë, me u datë kënaqë. Ka momente ndarësëm, për shumë është momente që lënë atë moment të amon puna. Për kundrazi, nëse une, për shumë, ka shumë ndarësëma kër jemi me kolegë tjerë, që ka musafir tjerë, kër e shëtë që është shumë atmosferë, ne i fëtaj me kënu bashkë. Se nuk e kam atë gjelozi, nuk e gjithmonë njëm zhvillu kështë, nuk e kumë pas atë problem asë njerë. Burak, a ke fështirë me kënu ndrasën të motrës? Shkurt, ke këndu? Këm po, kënu shumë shkurt edhe ka qenë në ashta kogja ma vonë. Fillim s'kisha mujtë me kënu. Jo, a? Jo. Se në fillim kumë pas shumë emocione. Dikur mu disponu mu bënëm pjesë e asaj darsme. Se në darsme atë të me kënu, diqysh është lezat, a e të këtë se kërpi primartën mu avden. Po tash këta, a kanë me të bu muzikë shumë shpejtë, Burak, a jo? Këta s'kanë me bu muzikë, ta kanë me këtësi në darsme. Kanë me këtësi. Ta bujnë atmosferë. Dhe me thonë, a e një gati, a po? Se unë në darsme të... Në gati im që so. Unë në darsme të me këmë kallë. E kështë që a e n Në më tëmë Buraku, po ka vendosë, në më tëmë u marë tu. Që këj kusha që ka me bu? Vesh nusën u mitë. Vesh nusën, në më tëmë, të anatë vesh nusën. Këtë gotë janë. O e ka gjithë Buraku nusën, për s'po të regonë, s'pjo të regonë juve se o e di, one. Kështë që ju nuk e dini, se Buraku me e mura vesh, në më tëmë, dhe kështë që prajtë kohët, mu për një e mirë. Kallë zëmë dhe mura. Nuk e dini, as Jo, ti vi ke në zarë për Amerikës, mi a që e shërë. Zëmë dhe mu Jo, hajgore, hajgore, pak edhe mi provoku pak gjinin e bukur. Pse e di që... E di që i kogja-kogja i pëlqyme dhe i adhurum prej vojzave. Edhe qak problemi maj madhe është kurse kur dojnë edhe të shima sa ndej tritet pak mendja edhe nuk dirë me vendosë këndë. Që kjo është? Zbën, të është. Hajde. Nuk ka problemi aty, po ka hes koha shumë shpejt. Po. Për një me, po hes shumë shpejt. Se na i na konë të fokusum veç më punë edhe kanë shku vjetë shumë shpejt, ta është jë morë në atë pikën krejt njerë, sidomës që i ka matë ofërt. Hajde, hajde është ku hajote. Jo, për e flasë një sanë dhe më tonë që, për e flasë për vojës, edhe sot për e tonë publikisht, më tonë kështë atonë, së cilë që ka mundësi maheret, me kryu fëmi edhe familje maheret. Për shkak se nësë po e shojmë, dhe më tonë, kur po vjenë fëmija, edhe na të plak, stresi, ngarkesa ma e madhe është të në vendë, në kështu që të mija të rritë, kështu që nuk ka sërë matë mise kur të rritët edhe me marë me veti, me dalë me të edhe me pas shokë edhe me pas shokë në dështëta. Kështu që e njëti sa dhe keni përjetu edhe vetë me prind, se sa është e rëndësishme dhe me tonë me qenë një periudhë shumë goshtë. Okej, unë e di që, po, përja pojmë një zemër, kështu se kam bri në studion e emisionit Një Kafe Më Labin, pas pak do tjetë bashkë edhe me neve këtu në studion e emisionit Një Kafe Më Labin, Shkurta Gashi, po, ta në këto momente është jonë sfidat e juja, është loja e juja, është pikadoja, është masandej lojtë të cilat faktikisht keni me pas të këstudio emisionit Një Kafe Më Labin. Shfat? Ma bjen shishën? Ma bjen shishën. Është shishëja kushta ka fatin i pari prej juve. A përdoni me silë, cilë për të silë një shishën vetë? Mësë malin i muse, mësë andej të shi, po të unë jo ljabi, po e bënd të lavire. Mësë mirë me silë të, ta në të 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 Falim derit. Shumë të të respektuar në kardës. Shkojmë drejt pikadës. Të spidovën. Shkojmë drejt pikadës. Nëse mesin e qëllar, ushtë nuk bën kur gjohë. Nëse mesin nuk bën kur gjohë. Nëse nuk e qëllon mesin, që? Pikrish dhët e kuqja. Nëse nuk e qëllon të kuqen, atëherë... Ku dhët me qitë komën? Pri qituit, ta shtë i logaritë e që? Një hape ki, ku të dushë. Se di cilën sy e kom ma, njonin e kom pas ma kushtë. Syrin e lëris. Në mes dhe mja qëllon. Po, në mes. Në mes, nëse ju në mes, qka dhe që qëllon, mirë se vjen. Opa, shtoqe. Shtoqe. Singat. Okej. Qa të të nërgotash?
Tash na duhet me shku zbash bashkarisht atje edhe do ta kemi njërin prej lojrave të cilat është atraktive në studion e emisionit i Kafkabin. Gjardët së konqen, okej, zilen. Qëto, do të munduna unë, këtu e kitë vendosme, në më tonë pikë ti pozicioni, duhesh vak më të ndu për me shtik mrena. Okej. Dë gjamë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sopa jonë. Mrenda, 60 sekundave. Ok. Ti duesh mu mëndu cilën dush. Kam janë njës? 3, 2, 1, shkojmë. Nësë si në kufi. Bravo. Bravo. Opa. Opa. Hajde. Hajde, hajde, gjerë dhe sekunda e kira, po, po. Jo, jo, qaj. E, pështi e dhe krejt. Hini kjo e... Hini më do. Tash kjo, e që kjo qysh ja vojmë. To e mund men. Qysh ja vojmë. Gjo, gjo. E ka kry... E kryt e... Ama gjithë njërë kur njërë me të ndu dikur. Po me ata që e këmbo. Një 100 vjetë, mos aferë. Që kur ti njështë studio. Jo, gjithë njërë kur. Qëre, me rëndësi që shë e krynë s'ka njërë. Ja, njërë, i ka shti, ja, ja. Ti meriton shpërblim. Meriton shpërblim, a? Okej, meriton shpërblimin. Shpërblimin e ka, jo, shpërblimin e ka. Hajde, shpërblim ka. Shpërblimi është i joti. Me kënu një kangë të burakit. Shpërblimi është kërë. Okej. Pretar, vendës, pret vishpak. Vishpak se këmë krytë pak vogël do të nështë duke. Okej. A i këllëshu? E, okej. Largësi e në largëri e rrua me në darë që i kanë shkruar në të dina së në barë. Edhe pak, edhe pak. Instrumental. Largësia në largëa duham ne Pajin do të mbajnë që e fajtën fajtike A po fati dhe shenë të përmohë me në ndonë Kush da? Ma se letë lutëm pa hinë YouTube me këqyrë vetën. Shumë da kemi ku, a të zikush mundam që a që bëjke. Lutëm hinë YouTube me këqyrë vetën. Hinë YouTube. Ku, ku. Në parë në deri, tajte. Ku, bravo, bravo. Që rama e mirë, e, parim deri për atmosferën, se që të pëmënëm të kishë. E, ne jam për shajtë. Që shumë në kje? Film. Okej, Astrid. Ati është. Okej, Astrid, po pata e patën pikado? Të kemi në efekt ma nalë, që anë e sene. Ku kam drejt me shku? Këtu e vendos kamen, edhe një hap. Një hap? Po. Qështu ahe? Po. Triple. 18, double. Që të thome? Oho, bokse. Shko të bokse. Shkojmë të bokse, edhe... Po të kanë zhe e kemë njëtë. Gjullën. Okej. Astriti e ka sviden dorëzat i ki kampionit. Ta zdi sali jo ta? Jo, i ki Azemaksutaj. Në studin e misionit ka pas, okej. Tash, këqëra tash të? A për që që ta? Unë që ki qeni si jam o vlo. Jo, jo, s'ki nevoj me kënë që ki qe. Okej, duesh. Me një trame, me gjithë, dhe më tonë në fakt, dhe më tonë me gjithë pikrisht boksin kështë. Boksin e ki...
Thash, un, e kjo që ati ofër, unë jam ofër të e që me pas rreziku në skenës. Po, okej. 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 Mës hara, vish një herë, dush me të në tu. Po, në fakt, mës hara që ti e gjenë pozicionin, unë kërë të përtuam prej që ati momenti tash. A jam drejt me boksën, stash? Ti dush me kun drejt, ti dush me kun drejt me boksën, hajde, okej. U kry. A u krya? Po. Normal që kënej me dije. Me dije, po, veqërë ku jam. Me dije që tuk e bokse këtë. Po, shumë që kënej, a? Po, shumë, po. Qako? Ha? Oho, me jemi tu. Me jemi tu, diqka. Kon dush, kon ta mërmendja ty, që din mas miti me jemi tu. Kë jemi tu, azim shes. Azash nes. Okej. Se këna jemi tu mëti, ta shte di... I kena mjetu mirë me burakën, bëjshëm hajgore edhe kër kena shku pushime. Perfekt, unë e vishin i mëj pakës. Kë vishin i mën. Okej. E une... Dhe dati me shneqen, apo? Po, okay, i kena posë dhe farë. Po ta shi kena harru, vish pak. Pak. Edhe dhe vjetë pak moshas. Pak moshas. Problem internacional. Por shë shpjetin e nonës, se ti isha po pohuan këtë varveni, vish. Hamdi. A bol po mjë të faqe dhe ama. Po dizë, i shumë. Shumë nuk e atë kanë dëgju në një herë me nësuri. Po, po, me një mëram jena konë, ma moti kur këmë bo muzikë në durës, edhe kanë qenë stupësat edhe a i shoku, i tha me nësuri, i tha që këtë gjallit e mi të në mirë, edhe mushtini me mi tu, u my tu kishë. As pas në një gjyrë të mdo këtë si vetja, ku po fullë ti. E mi të isha mënësuri nërsy. Bravo. Bravo, bukur. E bukur, interesant. A dëni me shisha, a dëni me vendosë cilë i për juve dheve? Lobi i me. Që e lobi, që e lobi. Lobi e lorin shumë. Lobi e korem. Gjë pa një qështë. Okej, hajde, shkoj. Lobi me? Me knu. Alla, me knu e fërti. Ja, me knu. A ti si kush? Se e që bëki... Kam pa ku konë. Opa. Dabe. Është një loj interesante. Në fakt. Okej. Cilën dush mundesh me zgjidh për grupit që dhëtë me të ndimu... Që kushën? Topin. Një topi gjelë për t'i vokël është. Një topi i gjelë për t'i vokël. Po, po. Kënd? Kushtrimin. Kushtrimin. Kushtrim. Ja, Gjita? Shko në fund. Shko në fund. Lab, dhe gjam t'asht i mo. Të regoj që shluat, dhe gjam. Dush me prit topin, me t'para në herë. Pëse prit e dhe me thonë nuk në gjejën pik. Okej. Okej. I njëjtë i sandë me thonë që. I njëjtë i sandë është qëre. Hop. Okej. Pe e din dhe më tonë. Edhe në kushtrimit, a? Gjardhët sekunda, ha? Edhe në kushtrimit? Po, po, me kushtrimit, ti me kushtrimit, po ti e në loj. Kushtrimit pikt, nuk i shojnë kushtrimit pikt ti dushmi pas. Nëse kushtrimit ka ma shumë tu, pas e ti, ti hupe. Okej. Okej, gjardhët sekunda është gjithë shkam pytje. 3, 2, 1, shkojmë. Opa, nja. Nja, nja. Dë. Dë. Hajde, jepini, marë mirë shpak dhëtë, hajde. Tre. Hajde, tre, okej. Katër. Okej, katër. Opo, ma që më keqë. Keqë? Oh, pes, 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 gjasht, gjasht, hajde, shkojmë zona e gjasht, hajde, gjasht, gjasht, jene, okej, okej, shtat, gjasht, hajde,
Te e fundit, uqe. Te e fundit, vish te e fundit. Te topi fundit, a e pave që ka të boni. A e pave që ka të boni, te topi fundit. A Rozilja? A pave që... Pa? Rozilja? Rozilja, te topi fundit, dhe me të topi në fundit, a gjithi keqë dhe... Fakt dhe Burak, që me bo me të? Denimin e ka, ti duesh mi vendos sa co pa dhët mi bo. Nëse nuk mundet mi adol me to, duhet prap dhe me to në denim tjetër. Sa co pa? Normal, një 20 co pa. Mëra në 60 sekunda, sa co pa? Shumë, hajde. 20 shpejt shkoj? Që shtu po thuj? Kushtrimi dhe të... Jo, që shtu po thuj? Okej, hajde. Sa? 20, a? 20 e thamë. 20? Okej. Hajde, hajde. 20, apo? 2, 3. 1, 2, 3. Hajde, 3. Jo, dhe kështë. 4, 5. Që për nësë për 5. Okej. Mi shtim vëtë sekunda. Liro të rukit. Ma shumë, ma shumë. Ma shumë, ma shumë. Sa bënëm? A din kushtre me bo? A, pëse i thamë nëzët? Nëzët, ja, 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 ja. 23, panderit shumë, ishte knatësi, 23. Hajde, shkojnë. Ku po shkojnë? Burak, i fundit je. E kryta? Ku shkojnë shkë? I fundit je. Ku kjo thanë në... Ja, se i tajkë. I boni, 23, e abdim, ja në mrumë. Abdim se në dhemë të me bo me denim prap tjetër. Pikado në ki. Nëse ja del me pikado, nuk ki kur gjo tjetër me bo. Nëse vit gjardheqin... O, vdi, folë. Që shke se mësove, Maja? Qa të? Një kam, një hapë. Qa shtë, po. Bo, gati. Po, po, gati. Gati. Brak, shkojmë të tavolin atje. Hajde. Shkojmë të tavolin atje. Për pak. Topat, ju luta, do njone prej juve. Qa ku me bo këtu? Qa ku janë gotat për ndryshe. Edhe mas pastaj dhe më tonë është edhe kupishet dhe më tonë edhe denimin. Tonë qëtojnë topat, ti më nënda gjallet sekundave dhe më tonë duesh me të në tu që njëherë me prej këto edhe me futë. Dhe dhe qëta bo tani? Nëse më nënda po e ma shabu, gjallet për qësë qështu me pas ma të letë. Tani si të bëjtë to vizat për në shumë. Nëse po e ma shabu, ti më nënda... Po, liberalizimi. Nëse më nënda gjallet sekundave. Po, nëse më nënda gjallet sekundave nuk i futë në për gota krejtë komplet, sa gota i ki shprasta, qash ki me pas dënime atëra, qash ki me fiu shrije. Nëse gjashtat... Nëse gjashtat... Okej, 3, 2, 1, shkojmë. Opa, okej. E zbulti pa punësim pa. Jo që asha. Ato së të dojë kanë të me nëzirë. E për dhe ato bërë. Vesh me ta u bëhtin. Kërë që për të... Që shku dhe poshtë. A kina e se për lukë? Jam, a i gja të për lukë. Celinën. Hajde, ec! Mja, bravo, okej, preta shte. Se me nëftoj dënimi me lavë? Dëgjam. Selin. Njoni për juve që jeni atje, e me tonë që në fakt nuk keni qasje me qëto këtu, sa janë. Prekat, krejt komplet dhe më tonë që cila ka, ka një shije ndryshë njëra me tjetër, që mësja lidhe sytë dhe me sytë mbyllë dhe më tonë me provu shije në këto. Po, vendoseni dhe më tonë, i dhe s'ki nevoj me këqyrë, okej. Vendoseni dhe më tonë, ndo njëni pja aty cilën, të parën, 2, 3, 4, 5, 6. Mënë një më lidhe jo, tani. Bish një numër, për njëshët dherin 6, asetë ama një numër, për njëshët dherin 6. 3. Ka njëshi. Ha? A knej, a knej. Njëshi. Po dherë. Njëshi knej. Treshin. Treshin, ha? Okej, 1, 2, 3. Bëllë sytë Burak. Edhe me shpejtësit madhe, kështu, me shpejtësit madhe, mbëllisit. Jo, vish me shpejtësit madhe. Kështë e ujtë fa shalë.
Fire poç ka. Shokë. Ti ja, 3 2 1 shkojm. Hajde. Po ma halal. Po pasha zoti kishe uja. Ti kalzove për 3, ha? Jo, vallallin. I loqa. Kur kalzove, djekë si për tjela zonin zbën. Kalzove? O, me hlem është. A ki me kënu sonë? Ja. Okej. Brak. Okej, dhe sa që të... Vërdonin të rrisën. Dhe... Ale se ka qut të thash më malla. Jo po dëgjoj. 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 Vim i kishit. Ku ke? Fati kept. Si fi kishit njerit me pi. Era be mall. Dëgjoj. Guzon do uj. Fatin e fatet që vishte Tobasco. Qëllove direkt vishte Tobasco e thot. Se ki Tobasco me lang, frëzime. Knoq. Knoq, krej. Ki pate Tobasco me alkohol, përzime. Ja, shio kema e luna. Ha? Se full. Po. Vojo bojo, po. Guzon, shkoj poshtë njeri. Okej, kreqe. Unë e di që djam... Hajde, guzon, hajde, po. Okej. Okej. Bo, bo, që? Fajmderit, shumë. Fajmderit. Burak. Më falë, po. Mune më po po kamera edhe që poshit dhe buraku që sytë lëtë, për i lëtojnë sytë për djekësit. Okej, okay, kisha dorë që këto momente, jo, lëtë për i dalin prej atmosferës dhe më thonë edhe prej kongës që du të transmitojmë tani këto momente. Lëtë gëzimi, jo, sepse ka pas një sukses shumë të malë konga bashkë me shkurpen. Unë e di që ju tretë do të shkoni bashkë tek... pjesa e barit, tek pjesa e kafës, pjesa e guzonit, ju tre do të vendosin atje, edhe prej atje do të tjetë edhe guzoni bashkaresh pastaj, dhe më tonë që qka po flitet për burakun edhe për shkurten, pikrisht për kongën edhe në për lokale, që zakonisht që janë bisedat. Ju ju qëtë ka një kafe, unë për e transmitoj tani këto momente klipin, edhe me njëre pas klipit, këthena bashkë me burakun edhe me shkurta gashin, në studion e emisionit Një Kafe Më Labin, ekskluzivisht sonte në Një Kafe Më Labin. Është kënaqësi dhe privilegj edhe për mua që sonte edhe shkurtën e kam pjesë të emisionit Një Kafe Më Labin.